Ka do veprime të tjera të cilat jo që vyn gjithë të ditë, po vyn me dhjetra, ndoshta me cindra herë gjatë ditës. Që aty vyn me ndjek modelin e pejgamberit sallallahu aleyhi sallam. Ne nga një herë, ne muslimanat, nga një herë, si kur mashtrohemi me gjendjen tonë, mendojmë, ose edhe themi, se une do pun të fesë i kom kry, i kom marrë vesh, e ku marrë vesh besimin, e ku marrë vesh ibadetin, e ku marrë vesh sunnetin, e ku marrë vesh ato. Mirë po e vrejmë se jo rral në, jo rral në përpalljet tona me problemet dhe sfidat e ndryshme cilat i sjell jeta, me gjithatë nuk jemi të shfrytëzu, ose nuk jemi të shërby me modelin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Disa musliman e kanë marrë modelin në ato qa ani pse ka kosto, po me gjitha te përmendimin tem është ma e lehta. Dukjen, anën formale. Sot, për shembol, me u duk të shudok pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, për një mend ka telashe. Me gjitha te është ma e lehta, ma e rëndë, që kjo sigurisht që është ma e lehtë. Pse? Po e marrë një shembol konkret. Ju e mundet, ose kush do që e dhe gjanë këtë fjallë, mundet mi u duk banal. Po është i sakt. Njeri njëherë e lëshon mjekrën. Edhe thot e lëshoj për shkak se është sunet i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ta është sunet jo në kuptimin juridik, se ka mendime juridike që është obligim, se ka ardhë edhe me urdhres për i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po është sunet do më thonë se është aplikim i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. O çfarë veprime, çfarë veprime të vynë më për këtë punë? Kur fare hiç. O çto apo jo? Ka do veprime të tjera të cilat jo që vynë çdo ditë, po vyn me dhjetra, ndoshta me cindra herë gjatë ditës. Që aty vyn me ndjek modelin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nda shtuj në sabrin e ti, që është ndoshta për sfidave kryesore për se cilin njeri pa për jashtim, puna e sabrit, se është shumë kompleks edhe e prejkë gjdo pore tjetës. Nda shtuj në vetë përmbajtjen e ti, nda shtuj në qetsin e ti, nda shtuj në heshtjen e ti, gjithë e dim se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka qenë fjal pak. Ashtu apo jo? Një mezhles ja kanë numru fjalët që i ka fol. Thot, kur na fliste ndo një gjo, i përsëriste fjalët nga 2 apo 3 herë. Për çfarë arsye? Për mi majt men më mirë. Apo? Ose thoshte, nëse zgaboj Ibn Mesudi radiallahu anhu, thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk është se në ngarkon të shumë me këshila nga frika se mos po mërzitemi. Do thonë, kretë që to janë sunete, edhe kretë që kjo është model. Po tash sot mi ju thonë njerëzve, sahabet kanë nejtë me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe nuk kanë dëgju shumë për i ti. Kanë dëgju pak, po ajo që kanë dëgju për një mend, që ajo është për neve ma e vlefshmja dhe ma madhështoria. Që ato janë hadithet që i kanë shënu ma vonë tani Bukhari e Muslimi me ato kriteret e transmitimit. Do të thonë, që ajo është pasunia.